kohët e vështira në të cilat po kalon të vendi, nuk ishin penges për ëndrën e madhe. Ai do të mbante përgjegjësi më shumë se profesionale për shqiptarët. Epidemiologu Nexhmedin Hoti, sa po diplomoi, u rikthye në Skënderaj për të filluar angazhimin si punëtor shëndetësor. Angazhimet e mia kanë qenë, si çdo mjeku atje, me shumë përkushtim për shëndetin e popullatës. Me shumë përkushtim. Si çdo mjek tjetër edhe unë, isha i angazhuar që ndihmoj sa më shumë në shëndetin e qytetarëve të asaj komune, e cila ishte një ndër komunat më të varfra në atë kohë në ish Jugoslavi. Unë më morë me vend në çfarë gjendje ishte popullata atyre, në atë komunë. Aty fillon punën me disa kolegë, edhe ata shumë entuziast për punë. Kemi punu ditë e natë, deri në vitet, pastaj 90-a, deri në vitin 90, 1990, në Skënderaj, të kishte prej 6 mjekve, kur unë shkova në Skënderaj, u krijuan edhe në kuadra 46 mjek në shtëpinë e shëndetit në Skënderaj. U krijuan profilet ndryshme specializimeve. Në atë kohë, veç u krijuan 12 specialistë që punonin në shtëpinë e shëndetit. Do me thonë, në atë kohë, u kriju një kuadër shumë i volitshëm për popullatën për të ndihmuar. Po matutje, dijen rrethona çfarë ken, vazhduan me shumë probleme, me shumë diskriminime të popullata, të qytetarët. Në një kohë në Skënderaj, vetëm pa asnjë lloj terapie, asnjë shiring nuk e kishëm me dhonë një terapi dikuj. Në atë mënyrë na bllokon sistemi i Serbis, e cila na mor çdo gjë që kishëm, veç vetëm në një farë amullije, sa më gjinë me qytetarë, me folë, me bisedua dhe me dhonë nëjë recetë, me shku me marë terapinë, këtë munën, këtë dinë, qëka të munën me bërë. Dyert ishin të hapura për popullatën shqiptare në shtëpinë e shëndetit në Skënderaj, edhe gjatë luftës. Kjo pal vullnetit dhe përkushtimit të madh të mjekëve e punëtorve shëndetësor shqiptar. Ne përjetum situata trauma, bashkë me popullatën. I përjetum gjitha masakrat që ishin atje, që ndodhen, si në Likoshan, në Prekaz, edhe në për fshatrat tjera, natyrisht gjithkun në fshatrat e Ndrenicës, sidomos komunën e Skënderajt. Ishte një të nërë i vërtit, po them sërish me popullatën gjithmonë kemi qenë. Gjithmonë kemi vazhdu jetën me ta. Kontributin e ti si mantelbard, Hoti do të vazhdonte edhe si mjeku në kohë të vështira lufte. Unë kom punu në logistike në UÇK-së. Mendimin e Liri Ljoshe që ishte përgjes për shëndetësi në UÇK. Aqë shumë kemi punu në njërë sekrete sa kërkush nuk e ka morë vërsh që ka popunujme dhe si popunujme. Liri Ljoshe e ka ditë se nëse zbuluhna, unë isha i kapun me njëherë, se isha ndurën e tyne. Takimet i këmë pasë me tonë në Skënderaj, fillimisht, pas ta i kemi bonë në përvejnë e tjera. Në Mitrovic, në Runik, e në për disa fshatra tjera. Kemi ndihmu shumë, kemi fut barna, atje ku s'kish mujtë asë kush me qitë. Me mision të qartë që kur filloi, Hoti bashkë me shumë kolegë të tjerë bën punë të jashtëzakonshme për imunizim të popullatës, edhe pse në kohë shumë të rënda. Rrugtimin me pasion të njëjtë e vazhdoi edhe pas luftës, kur u angazhua në Prishtinë. Pas u kry lufta, pas disa muajve unë u transferova, kisha banimin në Prishtinë, fëmijën kisha në Prishtinë.
atje organizun punt me vazhdu, unë erdha në Prishtinë. Po, unë po adrova në shpinë shëndetit Prishtinë. Me pëlqimin edhe të udhëhecve të institutit kombëtar shëndetit publik, me kërkesën e disa kolegëve të mi, erdha me vazhdu punën në shpinë shëndetit edhe me organizu vaksinimin në shpinë shëndetit. Nga se në atë kohë kur kom ardhënë, suksesi imunizime kanë qenë vetëm 38%. E u lëpke këtu, e gjithku në Kosovë, spaku mi minimum me qenë 85%. E maksimum dhe 95%. Filloj pastaj, filloj. U aktivizun njerëzit, punëtor të vaksinimit, pas luftë kanë punu me shumë përkushtim. Në gjithë teritorin e Kosovës, kanë arritë një përqindje shumë të madhe të imunizimit popullatës. Ashtë për të livdu shumë, nga se organizata botërore shëndetësisë dhe vetëmi në sukses në shëndetësinë kosovare e ka imunizimit. Me ju thotë drejten unë e kom arritë ato që e kom planifiku. Për shpinë shëndetit Prishtinë e kom arritë. Nga se kom kryuë qendra të reja të imunizimi dhe aty ku s'kanë qenë hiqë, fare, ju ku më ofru popullate safër. Mundësin për më vaksinu, mos më dhoto, mos më shpullar. Për kundër moshës, rreth të 7 vjetave, a i vazhdon hapat drejt qendrës së mjekësis familjare edhe në ditet e sotme. Unë kom pas një bashkëpunim në vushtë me gjitha akteret që janë në që keme fillën drejtarotin komunal për shëndetësi. I din mundësit e mija, më njohin edhe si njeri, edhe si profesionist, edhe nuk hezitojnë kur kanë diçka që të me ofruhen për ndim që unë duhet me dhau. Ato që di me dhau, kryesisht në profesion një apin ndim. Kontributin për tej pensionimit e vazhdon për sëri në shëndetin publik, duke ndihmuar edhe më tej sektorin e shëndetsis e kolegët. Në organizimin e kontrolës sistematike të nëzënzve të shkollave fillore gjësisht të mesme tullëta në komunën e Prishtinës, një periud u patë ndërprej, po për vitit kalum, Drejtorati Komunal për Shëndetsi kërkoj që të aktivizohen edhe vizitat sistematike që të kryen të një grupin zonësave në shkullat fillore të komunës, të klasat e parat, 5 dhe të 9, ndikun të një numërin zonësve mbi 10.000 persona të kryen vizitat se simulat. Unë kom ndimua, fillimisht me dhe kurajo dhe me jabu planifikimin, me hartu planet, organizimin, planifikimin edhe mënyrën e logistike se si me shkua funksionimi dhe si me funksionu ekipet. Janë të angazhum 75 persona mjek dhe personel tjetër shëndetësor në kryetën në këtyne vizitave. Ashtë një punë shumë madhe të bo, edhe bohet. Mosha ligjore e pensionimit nuk e ka penguar e ndaluar angazhimin profesional as për historianën Sabile Keçmezi Basha. Ajo vazhdon të kontriboj edhe më tej në shoqëri, duke punuar çdo ditë në faktimin e një segmenti teje të rëndësishëm për shqiptarët. Në 2018 shenë kom dalë në pension, po mos harrojmë pensioni vetëm pret disa vite. Mirë po veprimtaria nuk ndalet asnjëherë, po çse je i përgatitur, je i angazhuar edhe fundja e donë punën. Mendoj se njeri nuk plaket. Moshta jo ka nga popullore njeri plaket kur donë vetë. Kështu që unë kom edhe pas pensionit, kom fillu me punu. Kështu që kom shkru shumë. Bilim së fundi si vjetë pres të abutoj një libër që është mjaftë voluminoz, që e kom punu tash, po më ndoj tash, pa jo ka fillu që 20 vite puna, i kam bi 1200 faqe monografia, dhe për atë liber, ndoshta prej se kom fillu me umarë në shkencë,
më ka bre ajo se unë duhet ta shkruaj atë libër, pa tjetër ta shkruaj. Dhe libri quhet Ekzekutimi i Shqiptarve në Jugoslavi nga Osna e Udbeja, 1945-1990. Përveç krijimtarisë, ajo ishte aktive edhe në institucione. Ministritë Kulturës kam qenë kryetare e Këshillit të Librit për dy mandate, kështu që kam dhënë kontributin tem me aq sa kam mund. Na kryesisht jemi marrë aty me botimin e librit, kemi ndarë mjete për shkencëtar e krijues të rinj, kështu që mendoj favoriti kom pas krijuesit e rinj. Dhe mendoj që kemi bo një pun të mirë derisa kom qenë aty. Jam antare në shumë shoqatat e ndryshme, kështu që angazhohemi me tërë qenjen dhe kam përkrojen shumë të madhe të familjes, të fëmijëve, edhe të nipave të mi, të cilët shpesh ndodhë që u marrë nga koha e tyre për me kriju diqka. Drejtën thonë, edhe pse jam në pension, unë ku marrë pjesë në shumë konferenca shkencore, fatë barësisht është një gjenerate e mire shkencëtarëve në Kosovë, të cilë punojnë shumë, e aqë ma të i për me vjenë shumë mirë që vlerësojnë kontributin tim, më thrasin vazhdimisht në për konferenca, në tryeza shkencore, simpoziume. Vjetra botime të saj përshkruajnë holësisht angazhimin që kishte në Institutin e Historisë e në Fakultetin e Edukimit. Jam autore e botimeve letrare dhe shkencore 67 libra. Së fundi keni qenë angazhuar në Institutin e Historisë? Po, në Institutin e Historisë si profesorish ordeno e rregullt, këshilltare shkencore. Në institut është edhe tjetër, këshilltare shkencore, por kom punu edhe kam qenë bashkëpunëtore jashtëme në Fakultetin e Edukimit në Gjilanë dhe në Fakultetin e Edukimit këtu në Prishtinë. Po tërë veprimtaria ime shkencore bazohet në lëvizjen kombëtare shqiptare 45 deri në vitet e pas luftës. Kështu që kom shkru monografi për personalitete të burgosur të përndjekur politik. Për shembull kom një monografi për Hyrje Hanën, e dihet kush ka qenë Hyrje Hanën, e cila sa vite burg ka kalu. Pasaj kom një monografi për Sulejman Krasniqin, po e shkrimtarin e njohur, i cili nga maltretimet e persekutimet e përndjekit ka i kike ka kalu në Shqipëri, pasaj u shkëty pas një kohë, ka pas 1000 peripeci. Pasaj kom librin për Tahir Mehen, që e dim vitin 1981, qëfa rezistence ka bo, jo mundu më shkru. Pasaj kom librin organizatat dhe grupet ilegale, 81-89, ku përfshihen, ndoshta smundë me thonë të gjitha, po të gjitha ato që kom has në dokumentet të ndryshme arkivore. Pa hulumtime, pa dokumente, nuk mund të shkruhet historia. Ndoshta, deri në vitin 99, kemi mujtë diçka në bas leximeve, në bas gazetave. Mirë, po pas vitit 99, në kohën e lirisë, arkivat janë hapë. Në një profil tjetër profesional, me të kryer shkollimin, ushtrimin praktik të profesionit në periudhë të vështirë për vendin, e kishte nisur edhe akademiku Ismet Salihu. Puna profesore imja ka qenë me studentë, ligjërata, ushtrime, provime, unë këtëm fakti që jam afer 45 gjeneratat të juristëve që kanë diplomuar dhe tani jam gjyqtar, prokuror, avokat. Kam qenë edhe prodekan në vitin 1982-84, deri në vitin 90, kur policia, regjimi atëherëshëm më dhunë e instaloi apartheidin në Kosovë dhe neve na detyruan të na dëbun prej ndërtesave dhe në atë kohë, në vitin 91-96, kur organizum mësimin në shtëpi dhe objekte private, kam qenë dekan gjatë vitit 1991-1992.
gjashtë dhe pastaj kam qenë angazhuar edhe me ftesën e tani madhe figurët madhe së Adem Demaçit në partinë parlamentare dhe në përfundimin e luftës. Pas suprimimit të autonomisë Kosovës dhe kur u andaluan hyrin edhe të deputetve që atëherë qëshin delegat deputetve shqiptar në Kuvendin e Kosovës, para prakisht unë isha i embruar antar i Komisionit Kushtetues. Kemi punuar 5 muaj në përgatitjen e Kushtetutës së Republikës Kosovës gjatë verës të vitit 1990 dhe dikon në fund të gushtit e kemi përfunduar punën dhe ua kemi dorëzuar udhëhesve politikë të atëhershme këtu me ndohet në udhëhesit e LDK-s ku ka qenë presidenti Rugova, Femia Gani, profesori Ali Aliu dhe ata mandeja kanë përqirë delegatëve dhe delegatët në njërë konspirative kanë organizuar në mbledhje në Kaçanik dhe është aprovu dhe është padhë kushtetuta e Republikës Kaçanikut në kohën e okupimit. Periuda e pas qlirimit të Kosovës do të gjente sërish me studentësh e proceseve të rëndësishme. Pas qlirimit Kosovës u këthym në shtëpit, në ndërtesat, në objektet e fakultetit juridik të Universitetit të Prishtinës. Ajo që është me rëndësi që për mu ka qenë një përgjithsi e madhe, por edhe nderi madhe, me njerë pas luftës, 2 muaj pas qlirimit Kosovës, Amerikanët kanë ftuar dhe më thanë se unë do të përgatis draftin e kodit penal të Kosovës. Në gjuhë e kuptohet gjuhë Shqipe dhe atë e pranova me një përgjësit madhe, knësit madhe, privilegjit madhe. Kam përnuar 5 muaj të parë këtu në draftin e parë të ligjit penal të kodit penal të Kosovës, pastaj në gjuhën Shqipe me 400 e sanene është dërgu kodi penal në New York. Dalja në pension, si pas moshës, nuk e pengoj të vazhdoj ligjërimin e angazhimin aktiv në sferën profesionale. Kosova tani është e lirë, e pavarur, dhe edhe pas pensionimit, pas që kam mbushur moshën 65 vjetë, kam vazhduar punën, ma dje mund të them mjaft produktive, përshkak se është kumullu, si me thamë, një përvoj, një pijë, kështu që kam punuar në përgatitje në digjerata, që thash në 9 vitin 7 vjetë, kam punu me student, por krasaj kam vazhduar punën në përpilimin e tekseve, kështu që zbotuar dhe drejta penale pjesa përgjithshme, e drejta penale pjesa posaçme, drejtën penale ndërkombëtare dhe ajo që është më rëndësi, këto 5 vitet e fundit prej vitit 2017 deri në vitin 2021 kam qenë i fokusuar, si me thamë, në përgatitjen e leksikonit të së drejtës penale dhe ajo punë është përfunduar në vitin e 2022 në vëllim prej 1000 faqe. Së fundmi, Salihu ka marrë përsi për të angazhohet në një projekt të rëndësishëm që është bashkëpunim mes Akademisë së Shkencave të Kosovës dhe asaj të Shqipërisë. Aktualisht dhe prej fillimit të këtij vitit
jam i angazhuar në seksionin e drejtësisë dhe seksionin juridik politik ashtu quhet, në përgatitjen e enciklopedisë shqiptare. Për opinion është me rëndësi ta them këtë, për opinion kosovar, se është bërë marrëveshje me disa akademisë të shkencave të Kosovës dhe të Shqipërisë që në 5 vite tashme të përgatitet një enciklopedi shqiptare, ku do të përfshihet Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Malizin, gjitha treot ku janë shqiptarët, dhe aktualisht jam i angazhuar në këtë seksionin e përgatitjes për përprimimin e fjalëve, si quhen ne termeve, temave të drejtësisë në këtë enciklopedinë shqiptare. Një eksperiencë shumë vjeçare ka edhe fizikanti Sabit Gashi, që së fundmi ka arritur moshën e pensionimit. Ka punu 25 vjet me trenerë deri para 6 muajve. Mi po paralelisht jam marrën me astronomi, me këtë sistemin ekstrakurikular, dhe jam kombo përpjekje që me rinjall, me rinjall hëllëmtuësit e rritë të Kosovës. Në vitin 2014, filloj një klubi astronomisë në Kosovë, me dy të rinjë, me zonin Panvira Hyseni dhe Hela Hmeti, dhe ata i dhanë energji kësaj këti konceptit sistemit ekstrakurikular, dhe më bashkova me ta për t'i ndihmu. A i bëri përpjekje të shkoj për te i teorisë që mësohet me programet të regullta për të fuqizuar hulumtuesit e rinjë. Po, ka qenë e vështira, është njëhet për i gjithve, po përqendrim jam ka qenë kryesisht në arsimimin, sistemin arsimor ekzistus në kurikull të bëhen ndryshime, të bëhen të futet eksperimenti, të futet në komunikimi ndër mes OJQ-ve dhe universitetit e këtu. Po atëherë ka qenë, po dhëmë, kryetari hulumtuesve të ri, të antari kryesisë hulumtuesve të ri të Kosovës, kryetari astronomë të Kosovës atëherë, dhe gjithë klube e ka pasë atëherë, kryetarin e vetë kryesinë, dhe kemi vrapu pas donacioneve. Kemi vrapu e kemi hap ide në universitetet e tjerë, aty ku nuk e gjeshëm përgjegjen e që shtojnë gjyshës, dajes në problemet të kuriozitetit dhe nuk e gjeshëm as në fakultet, atë tentonim ta hulumtonim. Për shembull, medicinarët e ri kanë shku me mikroskopa në për natyrë, me proveta, me... Edhe bashkëpunëtori kanë pasë edhe disa profesorë të Universitetit Prishtinës, kure kanë pasë që ka po bojnë, ata e në që ditë qysh ka kjo ide. Po ide, pëse ju nuk po shkoni në fshatra, shkojnë të rritë edhe sielën të dhona ja afro një uve. Kanë talë shumë punime shkencore, shumë njerëz të trojë fushës e në mjekë, doktora, të jënë. Tani Gashi vazhdon kontributin në dy institucionet të ndryshme. Po jam mandatin e dytë, tash më përfundon se edhe me statut edhe nuk punoj më në industri, nuk punoj në veçen. Edhe shpesh kemi dhënë propozime çka duhet në kurrikul. Ne i propozim mandej kur të akreditohen programet e kryesisht fizikës ose shkencave të natyrës, kemi dhënë mjaft ide. Aty jemi diku nja 7-18 vjetë. Kështu që para akreditimit zakonisht takohemi të programeve, në thirën fakultetet edhe japëm propozime, japëm... Kështu që disa nga to jenë mirë ato. Do më honë, ko pas kohës, pas në ujës, imbojmë në ato takime, këta në përfundën mandati, edhe angazhimi më i madhë tash është me astronomët e observatorit të Prishtinës.
në vizita jashtë Kosovës, marrën eksperiencës përpjekjes që ta ndërtojmë një planetarium. Edhe mendoj që Coku i Radhës është ndërtimi i një planetariumi në Prishtinë apo në rrethin e Prishtinës. Përkundër sfidave, ai është optimist se do të ndihmoj të rinjtë në arritje edhe më të mëdha në këtë fushë. E kemi hapë observatorin e parë në Kosovë, në shtëpinë e rinisë, sa shpritet në qeshur më hapë observatori i dytë. Pikërisht ka qenë se kështu për shembull në Kroaci, që është observatori i Vishnjanit, ata dikon 2000 asteroidi kanë zbulu edhe 10 kometa. Falë aktivitetit të rinjve, falë donacionën nga NASA, edhe tani ata kodri që del për tyne zakonisht punësohet jashtë. Ose mandej i kthejnë të raci si bumerang pozitiv, kështu. Edhe kështu edhe në qendrën Petnica, në Valjevë. Në mund sistemi jonë arsimor, bëlla faqohet me këtë farë. Kurikulen e vetë, shtë shumë të ngurtë. Me gjithë në kurikulen bërthonë për fjetë bashkëpunimi me institucionet e pavarura, po nuk është ka ja bashkë rezultate. Eksperienca e tyre e gjatë është e nevojshme dhe më tej për shoqërinë, për çka ata janë të gatshëm të jenë aktiv. Fatmirësisht unë kam qenë i angazhuar relativisht mjaft edhe në këto strukturat e qeverisë, pushtetarëve tonë në shtetë ndërtimit, si me thonë, përja ditjen, kështë se arruat të vend, kam qenë antarë, edhe pas luftës i Komision për Kushtetutën e Republikës, e cila tani është në fuqi, edhe aty kam punu afër një vite. Unë mendoj që shoqëria jonë, sidomos udhëtësia jonë, por shoqëria në tërsi, do t'i angazhoj edhe njerëz të cilët kanë përvojë. Lidhur me këtë t'ju them, do t'i shfrytëzoj përvojat e perëndimit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, që i këto organet shtetërore shumë të rëndësishme, çfarë është qeveria, ministritë të caktuara, presidenca, e tje instancat më të larta të drejtësisë, gjykata kushtetuese, gjykata supreme, etj. Etj. Në këto shtetet e perëndimit, Shtetet Bashkuara të Amerikës, janë të angazhuar dhe punojnë tri gjenerata. Gjenerata e re, 20, 25, 30, 35, gjenerata e mesme 35, 55 dhe gjenerata 65, 70, 80, nëse e ka shëndetje dhe mund të ndihmoj. Kështu që në këtë aspekt mendoj se është mirë. Pohët në farë njëre pak të të për trirë, të thamë kështu simbolikisht. Thashë, është konformizëm nëse thu që pensioni është vetëm për të shku në gjuetie, në peshkim edhe në piknike. është konformizëm i trashigum, në mund njeri ju mund të ajap kontributin vërët nga eksperiencë e vetë. Këtë eksperiencën ti me mundu nga të abartit e ata, ata e mjaft të pregaditun, të rritë, kanë shëtit botën, flasin gjuhë të huja, e kanë vizitu shumë qendra të observatoreve nga për Evropë edhe botë, kështu që janë të pregaditun, po thuj se në Balkan observatori i Prishtinës është observatori më aktiv i të rinjve. Po, unë jam e gatshme vazhdimisht, kushdo që më thret për konsulta, për ndihma, për ndonjë debat ose gjëra tjera, unë jam aty. Po, me gjithë atë unë dua dal nga dal t'ju e përparësi të rinjve, që nuk janë të pakt, janë shumë të zotë, janë shumë të menqëm. Kështu që nga njëre dhe nuk ka nevoj të jesh aty, me një farë mënyre respekti të përhur edhe pengon,
përso njeriu është fizikisht edhe psikikisht në gjendje me kontribu, mosha nuk ka rëndësi. Nëse psikikisht edhe fizikisht është i aftë me kontribu. Edhe duhet me kontribu. Mos më nej këtë se koti, edhe pse në pension duhet me kontribu. Në vene tjera, në shumë vene, në delë në pension po e vazhden punën. Asë nuk pytin ditën kur e dojnë në pension, shemën është në mëri, kanonët, po ashtu në Evropë, në disa institucione, aty ku ka nevoj, ku shijet që është e nevojshme. Pavarësisht moshës së pensionimit, vlerësimi nga shoqëria është një shtysë e madhe për vazhdimin e angazhimit për profile të shumta që dëshmuan për kushtimin ndaj profesionit ndër vite.